Mirëmbrëma për të gjithë shikuesit të cilët në këto momente po na ndjekin drejt për drejt përmes rrjetit tokësor dhe atij satelitor të TVM2. Mirë se erdhët edhe në një edicion të ri të emisionit debativ Argument. Tema e debatit të sontëm është reformat në media, reformat të cilët duhet të ndodhin dhe sa të njëjtat mund të ndryshojnë diçka deri në mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme të parapara me datë 24 prill. Tu me mua në studio sonte kam 4 panelist me të cilët do të flasim mbi të gjitha problemet, dilemat të cilët ekzistojnë rreth punës, funksionimit të medjave deri më tani dhe çfarë mund të ndryshojnë në këtë drejtim. Në studio kam zotin Milajm Fetaj, nën kryetar i Agjencisë për Shërbime Audio dhe Audiovizuele. Mirëmbrëma zoti Fetaj, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Migena Gorenca, kryeredaktore e servisit të dytë programor. Mirëmbrëma për shikuesit dhe mirë se të gjitha në studio. Nga ana ime tjetër është Besim Iljazi, antari i kryesis në shoqatën e gazetarëve të Maqedonisë apo ndryshe SHGM, siç e njohim na. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, Besim. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Dhe kryeredaktoria e web portalit Portalp. Mirëmbrëma Elida. Mirëmbrëma. Elida Zilbehari. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Para se të filloj me pyetjet, një informacion të shkurtër rreth zhvillimeve të sotme të cilët kanë qenë shumë të ngjeshura takimet me shoqatën e gazetarëve, sepse në fakt duhet sot të fillojnë bisedimet e grupeve punuese për të diskutuar për reformat apo përndryshime në ligjin për media. Por grupet punuese nuk u takuan sot, këtë gjë e lanë për ditën e nesërme, në ndërkohë që lideri i LSDM-s Zoran Zaev e zyrtarizoi se tani më në tavolinën e bisedimeve do të gjendet vetëm një pikë dhe ajo është ligji për reformat në media, sepse pika tjetër të cilën deri më tani ishte diskutabile për metodologjinë e KSZ-s për pastrimin e listave zgjedhore, pra të gjitha 4 partitë politike kanë rënë dakord që KSZ të përdori metodologjinë për pastrimin e listës zgjedhore përmes kryqëzimit të informacioneve nga 14 apo 13 institucione të cilët duhet ta përgatisin vendin për zgjedhjet e ardhshme të 24 prillit. Ne do të vazhdojmë me debatin për reformat në media. Besim do doja të filloja me ju si SHGM, pra sot kjo shoqatë kishte takime fillimisht me shoqatat e tjera pra në Maqedoni të gazetarve dhe për të përfunduar me një takim me kryeministrin Emil Dimitriev dhe për të diskutuar mbi mënyrën se si duhet të bëhet ligji i ri për reforma në media. SHGM akoma insiston që e vetmja zgjidhje për mediat, për funksionimin e medjave në Maqedoni të pranohet propozimi i ndërmjetësit Van Hoyt. Në ndërkohë që është kundër asociacioni i medjave në Maqedoni, të cilët thonë se propozimi i Van Hoytit nuk ka ndonjë ndryshim të madh karshi ligjit aktual të cilin e kemi tani për tani dhe ato grimca të vogla, si që thonë ato, janë në propozimin e Van Hoytit, nuk mund të ndryshojnë asë një gjë rreth reformave në media. Dhe tani, një pyetje shumë e thjeshtë, çfarë përkufizon SHGM me reformat në media? Pse duhet të kemi reforma tani dhe pse duhet një ligjëri për funksionimin e medjave në Maqedoni? Lioni, paraprakisht, që them se përveç se do të mundohen dhe ridiku të shfaqë qëndrimet e shoqatës gazetarëve të Maqedonisë, por njëkohësisht do të shfaqë edhe qëndrimin e si kryeredaktor i gazetës Koha dhe si gazetar në përgjithësi. Problematika e medjave është një problematikë e shtresuar në Maqedoni ka disa vite dhe është, gjithashtu është komplekse dhe duhet një zgjidhje sistemore afatgjate për rregullimin e sferës mediale, sepse ne të gjithë jemi dëshmitar se ka vite të tëra ekziston një kaos i rregullimit të sferës mediale sa i përket medjave vizive, portaleve, gazetave të shtypit dhe përgjithësi si çfarë sferës mediale. Dhe
kujdes tani që kriza politike nuk është se kriza politike vetëm se e nxori në sipërfaqe këtë problematikë dhe u bë pjesë e bisedimeve për arritjen e marrëveshjes politike. Deri më tani partitë politike, kryesisht ato maqedonase, nuk kanë pas gatishmëri për të zgjidhur problemin e medjave. Sepse ju siç e shihni, edhe tani, deri më tani ka pasur kalkulime për atë se si duhet të zgjidhet kjo sferë. As VMRO-ja, po as edhe LSDM-ja nuk kanë qenë të interesuara për të zgjidhur, sepse qoftë një radhë edhe tjetra kanë dashur të kenë dominimin e tyre mbi mediat, qoftë në servisin publik, qoftë në mediat private. Dhe është mirë që të shfrytëzohet ky kontest politik, që të paktën për mendimin tim personal të filloj zgjidhja e kësaj problematike. Si që thashë edhe në fillim, problematika është sistemore dhe unë një ndërhyrje të vogël. E shfaqim mendimin personal se edhe kësaj radhe, tani, do të shkohet në zgjidhje, këmë thënë edhe ma herë që do të shkohet në zgjidhje afat shkurtër. Dhe ne duhet të mendojmë të ardhmen që të gjejmë zgjidhje sistemore, sepse duhet keni parasysh për të arritur deri te zgjidhja e mirëfillt sistemore, paraprakisht duhet zhvillohet një debat shumë i gjerë për këtë problematikë. Duhet të kyçen organizatat mediale, shfaqen mendimet e ndryshme, dhe jo partit politike të vendosin për fatin e gazetarve. Shoqata e gazetarve, para një muaj e ca, pati edhe protest për të se partit politike po bisedonin në kuris të gazetarve për drejtat e gazetarve, që ishtë absurditeti më i madh. Qartë, vetëm një ndërhyrje të vogël, sa nëse arrihet, tani të gjithë ne këtu në përjashtim prej Zotit Milaimit që nuk e kryen rolin e punën e gazetarit, pra ne të gjithë jemi këtu në një farë mënyrë gazetar që me vitet të tëra e punojmë këtë profesion. Dhe sa mundet një ligjëri, qoftë edhe momental, të zgjidhë një çështje shumë të rëndësishme që ne të kemi zgjedhje ashtu siç i kërkon. Ashtu edhe siç potencova, propozimet e ndërmjetësit ndërkombëtar janë një bazë e mirë për fillimin e zgjidhjes së kësaj problematike që thash që është çërësuar me vite të tëra. Ne pastaj na pret një punë shumë e madhe, hapje e një debati publik për gjetur zgjidhje afatgjate. Nëse duam të kemi media të lira dhe njëkohësisht kemi edhe informim objektiv të qytetarëve në tërsi. Zoti Milaim, çfarë mendoni ju, çfarë parashikon kjo mënyra e përkufizimit të reformave? Çfarë duhet të reformohet? Si funksionojnë mediat tani për tani me ligjin aktual? Mund të flitet për ndonjë profesionalizëm? Po, kjo temë është temë shumë aktuale dhe normal se kanë gjelë si tema e fundit e cila duhet të absolvohet dhe të pranohet në mënyrë konsensuale nga të katër nënshkruesit e marrëveshjes së Prishtinës, por çështja e mediave, sidomos ajo që ka të bëjë me shumë dimensionet e funksionit të pushtetit të katërt, siç është pushteti i mediave, në shtetin në tranzicion dhe sidomos në Maqedoni, nuk mund të shqyqohen ato vetëm në mënyrë të veçantë, por ato janë si pjesë përbërëse e tërë ambientit, ta them politiko-juridik, kushtetues ku veprojnë ato. Edhe në Maqedoni, duke pasur parasysh sidomos vitin e fundit prej paraqitjes së përgjimeve për publikimit të tire ku vërejt se çfarë ndodhen me mediat, në çfarë mënyre funksionojnë ato, duke pasur parasysh edhe raportet shumë serioze, profesionale që Komisioni Evropian për progresin e Maqedonisë për vitin 2015 në mënyrë taksative e numëron çështjen e mediave si një ndër çështjet shumë të rëndësishme ku ka ngecje, sidomos në lirinë të shprehurit dhe ku e cekë në mënyrë taksative aty se kemi të bëjmë me çështjen e lidhshmërisë shumë të afërt mes të politikës dhe pronarëve të mediave, ku e cekë në gjithashtu mënyra se si bëhet mos them korruptimi i mediave në bazë të reklamave që financohen prej buxheti e kështu me radhë. Gjithashtu duke u bazuar edhe në raportin edhe më të sofistikuar dhe më preciz të komision, gjithashtu ekspertit Pribe në lidhje me krizën e thellë politike në Maqedoni ku një shtill dhe një vend shumë të veçantë zë edhe problematika dhe çështja e mediave, gjithashtu vim në përfundim se përveç asaj që duhet të kemi një ligj, një qasje të re, gjithësisht pse jo të themi se edhe ligji
aktual, i tanishëm, edhe pse i kalojnë, ta themi, filtrat kryesor në drejtim të adaptimit të tij me standardet evropiane, por përsëri atë ligj duhet të implementohet në një ambient ku ngërthehen shumë institucione. Unë edhe në disa konferenca e kam thënë se ajo kryesorja e cila duhet të vijë deri në emancipim për të pasur një ambient shumë serios mediatik, të mediat me vërtet të kenë edhe ambientin e zhvillimit të tjerë të gjithashtu profesional, duhet mbi të gjitha të emancipohet qeveria, pushteti, për shkak se ato me metodat e tyre në mënyra të ndryshme vijnë deri aty duke filluar, si shembull ti morëm dishtillat kryesore, servisi publik, nuk e di se çfarë reforme të bëhet, ajo kryesorja ngelen, mos jetë në ndikimin e qeverisë, mos jetë në ndikimin politik, pastaj vinë të gjitha ato probleme cilat do t'i debatojmë këtu, se si janë gjendja financiare, mrenda, si janë gjendja tekniko-teknologjike, por mbi të gjitha është çështja e konceptit politik, gjithashtu në sferën e medjave komerciale private, por edhe në media të shkruara, ajo kryesorja është se i kemi në dy bloqe, gjithë si shumë dikë shanda në tri bloqe në Maqedoni media të ndara, mos e zgjas shumë. Do të flasim më në brendi të këti debati, pra për të gjitha këto qështje. Po, mund të vazhdojmë. Po, ju e përmendët se reper për një qeverisje demokratike janë mediat, të cilat logariten si pushteti i katërt. Dhe një pik ka shumë e rëndësishme u la në fund fare. Pse? Po, mu për këte përshkak se edhe ju konstatua dhe u vërtetua se kur kemi media të mvarura politikisht, duke pas parasysh kryesisht peshën e tyre për formimin e opinionit publik, dhe sidomos në shtetet ende me demokraci jo të zhvilluar, mediat janë ato të cilët gati se ta themi e caktojnë fituesin, gjithsesi që përcaktojnë votuesit në masë më të madhe se a do të jenë ka njëna ose ka partia tjetër, bastioni dhe mbrojtje status quo-s së mediave, të servisit publik, sidomos ta themi të shtillës në gjuhën maqedone, të mediave kryesore që emitojnë program në nivel shtetëror në gjuhën maqedone që janë edhe të numëruar në mënyrë taksative në raportin e Komisionit Evropian, TV Siteli, Kanal Pesa, Alfa e kështu me radhë, këto janë kryesisht media të cilat përmbajnë politikat e VMRO DPMNE-s në mënyrë ta themi jo kritike, dhe si pasoj e kësaj dëshiroj që edhe më të gjithë të ngjeli në këto pozicione, prandaj edhe çështja e mediave ka ngjelë çështje e fundit dhe mendoj se pa tjetër kjo çështje të zgjidhet. Edhe dhe jeni sidomos mendimi që propozimi i Van Hojtet të mirët parasysh apo? Pa ti nuk ka rrug tjetër, nuk ka rrug tjetër, nuk bisedojm për modalitetet në mikro, por ajo kryesorja që është edhe ideja, është edhe shoqatës e gazetarëve, po edhe ndërmjetësuesit, që si e si shtillat kryesore, ajo që është numër një, servisi publik, ta krije misionin e vetë për servisin publik, ka të themi studime e studime të shkruara se cila është misioni, si duhet funksiononi, për shkak se ju financoheni prej taksës radiodifuzive, prej buxhetit shtetësor kështu me radhë, jo prej politikës dhe politikanëve. Gjithashtu mediat private, komerciale, të cilat e shohim, kjo ishte drastike, ku doli 3 vitet e fundit 13 milion euro të dedikuara dhe të dhëna për 3 televizione për çështje të reklamave. Kjo është definuar si blerja e mediave për të pas, ta themi, përmbajtje nga ana e tyre. Edhe propozimet e Vajnhotit dhe të SHGM shkojnë në këtë drejtim, si këto lloj devijimesh të kësaj natyre, ku kemi bizdim për mbashmëri politike, për mos kontrolit të apumundsohet, kontroli i medjave nga ana, qoftë e qeverisë, qoftë e trupave regulatorë, gjithashtu mund të bisedojmë, agjencia për media, por edhe, mos themi, ajo që ka qenë edhe më drastike, më eklatante, kur edhe pushteti gjithësor, si duket ka qenë anën e atyre gazetarëve dhe në anë atyre medjave të cilat kanë qenë të përkthërurit e pushtetit, ku nuk kemi edhe një darje të drejtësisë në bazat të profesionalizmit e kështu me radhë. Migena, ju po ushtroni detyrën e kryeredaktorit në servisin e dytë programor në radio-televizionin e Maqedonisë. Dhe tani ka vërejtje për politikën redaktuese në përgjithsi. Dhe gjithmonë edhe pse funksionojmë si dy servise, gjithmonë na fusin në një kosh. Dikujt i vjen më lehtë ta fusë servisin publik në një kosh, sepse ndoshta ende në ato mendësinë që në këtë vend gjërat janë të njëmenta për të gjithë,
harojnë që servisi publik funksionon në dy realitetet të ndryshme, për vetë faktin se i drejtohet dy grupeve të ndryshme të populatës në Maqedoni, që sa do ne ta quajmë shtetin tom të përbashkët, kanë realitete komplet të ndryshme të perceptimit të këtij shteti, qoftë duke u nisur nga marrja e beneficioneve nga ky shtet dhe duke u nisur nga ato që shteti pret nga ana e këtyre grupeve të ndryshme të qytetarëve. Janë dy grupe të mëdha qytetarësh në Maqedoni, që janë shqiptarët dhe maqedonasit, dhe ky është reflektimi edhe i servisit publik. Janë dy servise publike, një në gjuhën maqedonase dhe një në gjuhën shqipe, me shkëputjen e vogël për 3 orë gjysmë të programit të gjuhës së nacionaliteteve. Nuk desha të futem fare te programi nacionaliteteve, po do të flas vetëm për pjesën shqipe të programit. Ne kemi pasur një luftë jashtëzakonisht shumë të madhe për të bërë një ndarje të realiteteve. Një luftë që ka qenë luftë e brendshme e punëtorëve të radio-televizionit të Maqedonisë. Luftë që nuk mund kuptohet nga njerëzit jashtë që realitetin e shohin, unë jam i barabartë me maqedonasin dhe kështu duhet ta shohim realitetin jonë, ne nuk jemi të barabartë dhe kjo mosbarabarësi shkohet edhe në servisin publik. Qoftë nga mënyra se si ne emitojmë programin për momentin, qoftë nga orari, qoftë nga të punësuarit që janë brenda, që dal nga dal gjërat po shkojnë drejt përmirësimit, po ende ne jemi në fillim të atyre gjërave. Në fillim ne na thanë që kur dolën aferat e opozitës, por edhe nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë, nga drejtuesit e saj, ne kemi pas shumë mbretje si Radio Televizioni Maqedonisë për një mënyrë të pabalancuar të informimit të qytetarëve për gjërat e caktuara që ndodhin në këtë shtet. Do nuk e di se ku SHGM-ja apo dhe shoqatat e tjera e shohin të mosbalancim. Kur programi i parë dhe i dytë në fund fundit, nëse i merr edicionet informative, nuk kanë asgjë të përbashkët me njëri tjetrin, qoftë në mënyrën e konceptimit të lajmeve që ne japim, qoftë në mënyrën e konceptimit të atë që përbën lajm për popullatën shqiptare në Maqedoni dhe atë që përbën lajm për popullatën maqedonase në Maqedoni. Ne kemi pasur një ndarje të këtyre koncepteve të botë kuptimit, po flasim vetëm për pjesën informative, se aty është, askush nuk merret me këngët, po të gjithë merren me atë pjesën informative. Në vitin 2001, po kthehem pak në histori, jam bërë edhe unë si këto komandantët që merren me luftrat e tyre, por ne kemi pas një luftë shumë të madhe këtu në programin gjuhën shqipe, dhe kjo luftë e madhe ka qenë pikrisht ndarja e programit nga tutela maqedonase e deri atëhershme, por derisa ne deri atëherë merrnim lajmet e maqedonasve, i përkthenim dhe i jepnim thjesht në gjuhën shqipe, gjë që në fund fundit mundohen ta bëjnë edhe disa televizione të ashtuquajtura thërsisht shqiptare kombëtare në momentin e fundit. Prej 2001-shit dhe këtej ne kemi një koncept tërësisht të ndryshëm nga pjesa tjetër e kësaj shtëpie televizive që është publik, që ju drejtohet kryesisht vetëm publikut shqiptar në Maqedoni. Na ka ardhur shumë keq dhe ne kemi pasur një luftë shumë të madhe me opozitën maqedonase në fillim të ashtuquajtura afera e bombave para një viti. Në të gjitha ju e mbani mend, në të gjithë preskonferencat e zotit Zaev është përmendur MRTV-ja si delja e zezë të gjithë sistemit mediatik, dhe unë nuk arrita kuptoj se si një televizion që në të gjitha raportet dhe nga të gjitha mediat private përmendet si konkurenca që e pa llogaritshme, një televizion që nuk e shef as kush, dhe ne papritmas u bëm ajo delja e zezë dhe fakturi më i madh që përcaktonte këtë liri të shprejes apo këtë liri të ideve të shprejes njerëzve të ndryshëm. Ne i detyruam zotin Zaev, na kërkon falje publike në një nga konferencat e tij, nëse e mbani mend, në konferencën e 3 apo të 4 për shtyp, ai endau programin e parë dhe programin e dytë të radio-televizionit publik, sepse në të vërtet, ne dallojmë. Unë nuk po them që servisi i dytë është servisi ideal, ku çdo kush e gjen vendin e vet, hapësira është ndarë në mënyrë të barabartë, jo. Kemi edhe ne ato manovrimet tona që anojmë nga njëra palë apo nga një tjetër, megjithatë ne jemi më afër idealës se sa kemi qenë në të gjithë këto vite të formimit sa është formuar ky radio televizion publik. Është vetëm një fillim, unë shpresoj i mbar dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu. Kemi shumë punë për të bërë para. Pra sa janë të pranueshme për ju si kryeredaktore, trumbetimet, do thotë, në emër të radio televizionit Maqedonisë, si të tipit megafonët proqeveritar, që televizioni i cili punon për interesat e pushtetit, interesat partijake, gjë që nuk punohet për publikun. Çfarë mund të themi që i mungon servisit publik për të qenë servis ashtu siç e kërkojnë? I mungon opozita të përgjigjet ftesave tona të vazhdueshme për të qenë pjesëmarrëse në këtë debat argument.
Ne kemi marrë tani në gjitha ftesat që i kemi bërë opozitës, ne kemi marrë përgjigje negative. Kur flas për opozitën, në fakt flas për opozitën, nuk mund ta them të vogël atë titrën, po flas për Partinë Demokratike Shqiptare, e cila vazhdimisht na bojkoton, na ka bojkotuar në zgjedhjet e fundit, na bojkoton dhe që nga fillimi i këtij emisioni, ato nuk kanë ardhur në asnjë emision kur kanë qenë ftuar. Megjithatë, janë të pranishëm në lajmet tona atë ajsa funksionarët e BDI-s na quajnë që na kanë quajtur si fenomen që ja po e japim opozitën, na thua se ato na lejojnë apo nuk na lejojnë të japim opozitën. Ne na mungon opozita. Në fakt ne na mungon edhe pozita në debatet tona. Unë nuk e di pse, është tamam një fenomen që unë nuk e di a do të pajtohet shoqata e gazetarëve na kanë ndjekur. Nëse na kanë ndjekur në debatet tona, ne kemi mungesë të pozitës dhe të opozitës, kemi mungesë të politikës. Askush nuk pëlqen të vjen dhe të argumentoj në servisin publik dhe ne nuk e kuptojmë pse. Dhe na thonë jeni megafon të BDI-s, në fakt servisi publik për një fat të keq është megafon i qeverive cila do qoftë ajo, dhe kjo është ideja e ligjit. Ideja e ligjit është që servisin publik ta shliron pikrisht nga ai detyrimi i frikshëm ose ai vetcenzur që i bëhet gazetarët dhe redaktorët e radio televizionit për të jo domosdoshmërisht për ta pasur mirë me pushtetin. Kësaj radhe ne kemi arritur deri në një farë forme. Ju e dini fare mirë që mua nuk guxojnë të më lajmërohen funksionarë në telefon, sepse përgjigjja do të jetë gjithmonë negative. Ne ndjekim ngjarjet e ditës që kanë funksionarë të caktuar të Partisë Shqiptare në pushtet, por jo domosdoshmërisht çdo gjë që dëshiron Partia Shqiptare në pushtet. Dhe kjo është arritja më e madhe që ka arritur tani për tani si lëvizje e parë Radio Televizioni i Maqedonisë. Ne kemi opozitën të pranishme me të gjithë preskonferencat e saj në edicionet tona informative. Tash në mungon opozita në debat, po për shkak të pikërisht mosardhjes së pozitës dhe opozitës, un kam ndaluar emisionin tim ndryshe. Pikërisht sepse ne nuk na vinin politikanët, ato që janë aktorët kryesor të debatit dhe ne e kemi ndalur këtë, askush nuk pyeti, sepse un dal një emision që filloi tani nuk po them që ishte ideali, po filloi mbar, filloi të shahej diçka, filloi ti kundërvije i servisi publik pak Partisë Shqiptare në pushtet që deri në ato sekonda ishte e paimagjinueshme, servisi publik kur nuk ka qenë kundër qeverisë. Ne tani jo domosdoshmërisht jemi por politikave të Partisë Shqiptare në pushtet. Në jo pak nëse ka. Po patjetër. Që të, pasi isha i thirrur me që jam antar i Këshillit Drejtues Shoqatës Gazetare, më duhet disa sqarime me Migenën që kështu edhe para teleshikuesve të kemi në raporte korrekte dhe shumë të pastra. Gjithmonë kur është diskutuar në shoqatën e gazetarëve për servisin publik, është diskutuar pikrisht që të plotëson këto kritere që në ndërkohë i përmendi kolegja. Pavarësisht se ka pasur nianca dhe tonalitete dhe ajo pse servisi i dytë shifet si tërsi e televizionit maqinis, ndoshta është edhe problem konceptual se si është i ideuar televizioni publik dhe kjo është çështje për të diskutuar, besoj se edhe kjo është një prej kërkesave që të ndahet si subjekt juridik, të jenë dy subjekte të veçanta juridike. Besoj se është një prej intencave. Kjo është një kërkesë, jo, nuk e di a derisa sa do të shkojmë deri në fund, kjo është çështje tjetër besoj. Përtej asaj që tha Migena, lajmeve edicionit, puna e gazetarëve është punë e përditshme dhe ne të gjithë ballafaqohemi me problematika të ndryshme, jo vetëm në servisin publik, ndoshta në servisin publik me dashje ose pa dashje, më shumë gazetarët janë të nënshtruar ose me vetdije ose pa vetdije cenzurës, pikrisht to reforma, cilat po synohet të kanalizohen dhe të hynë një trase të mirë, besoj se do të ndikojnë edhe për ngritjen e nivelit të punës në përgjithësi të edhe të televizionit shtetëror dhe të servisit të dytë publik. Sepse në ndërkohë me shumë vëmendje e ndëgjoja Migenën se shfaqte edhe shpërfaqte disa problematika me të cilët ballafaqohet servisi. Dhe ideja është që ne jemi kritik për punën e televizionit në përgjithësi, jo vetëm të raportit, po të krijohen kushte, ambient i lirë për punën e gazetarëve. Tani thash unë që ka pas deklarata me nuanca subjektive, me gjithë respektin për punën që bëjnë gazetarët. Jo, deklarata po edhe në debate publike, kur është diskutuar, për radio e televizionin e Maqedonisë, jo vetëm që nuk janë nëftuar përfaqësues nga servisi i dytë, por dhe më një kosh jemi futë të gjithë, dhe më dha një politik redaktuse, këtu, ja, e së qarojë të redaktuse. Dhe kjo ka ardhë pikrisht nga SHGM-ja. Do me thonë, ofendimi i më i madh ka qënë në mbledhen e fundit të SHGM-s, kur nuk është ftuar servisi i dytë, krye redaktoria e servisit të dytë, ju pëlqen apo nuk ju pëlqen, tani kjo jam.
Unë nuk e di për... Nuk është ftuar dhe në momentin kur gazetarja jon ka reaguar se pse në një debat për servisin publik nuk ftohet kryeredaktorja e servisit të dytë ose të paktën një përfaqësues i programit informativ, nëse nuk e doni Migenën, ne kemi të tjerë përfaqësues të radiotelevizionit, është bërë një ftyrë dhe është bërë një mimik. Ato njësoj janë. Si mund të jemi njësoj? Domethënë, unë nuk pres nga shqiptarët të më thonë që ne jemi njësoj. Pres nga maqedonasit, sepse ato nuk kuptojnë mënyrën tonë të informimit, nuk kuptojnë qasjen gazetareske që ne ju japim lajmeve të ndryshme, dhe nëse e shef Emil Dimitrievin, po themi sot në MTV2 thot, "Oh, këto e kanë propozuar shtetit." Jo, se ne mund kemi folur dhe kundër atij. Po nga shqiptari që mua ma kupton gjuhën e informimit, unë nuk e pres që të më thotë që jo se ju jeni njësoj, ju keni të njëjtën politikë redaktuese. Ne dhe servisi i parë, të njëjtën gjë që kemi të përbashkët është kjo ndërtesë. Mendimet pastaj janë kontradiktuar të ndryshme. Pa dashur të them që jo, pa dashur të them që ne jemi nga ardhmja që ta keni mundësinë që ta ftoni kryetarin e shoqatës gazetarëve në serinë. Ka qenë debatet tona, ka qenë argument në debat patjetër. Edhe është mirë që ti pastroni këto dilema dhe pikpamje. Pikpamje. Besoj që kemi pastruar prandaj dashur të flasim si Shalomo, po nuk duam të na nuk jeni kursyer as ju në përgjithësi po flasim tani për portalet, ju jeni kryeredaktore edhe portalit Portal, që ka, le të themi, ju e dini dhe mund ta vlerësoni ato sa keni besueshmëri në lajmet të cilat i postoni në web portalin tuaj, megjithatë në përgjithësi nuk janë kursyer as portalet, sepse sigurisht që keni nevojë për një kontroll nga dikush, duhet të dihet autori kush është i cili poston një lajm, ka lajm me fare të pakontrolluara, domethënë që shkojnë nëpër portal. Si mendoni, si do zgjidhet gjithë kjo situatë? Okej, Merita, fillimisht dua të them që për besueshmërinë tonë si portal, kemi një anketë e cila është e irit, e cila dëshmon se më shumë na besojnë neve. Tash nuk dua të dukem jo modeste, mirëpo faktet janë fakte. Megjithatë, shumë e vërtetë që në mediat online ka një kaos mediatik. Ka një farë mënyre një informim të themi subjektiv, të bazuar që nuk ka fakte, që ka pikpamje. Edhe kjo, mediat online realisht janë në gjendje shumë të keqe. Do t'i futja këtu, do me thënë nuk flasë për portalin, edhe pse nuk dëtesh... Në përgjithsi për portalet në internet që janë, po vetë portalet. Mendoj që pa mjaftu është mëria e resurseve njërzore, më pas agendat e ndryshme të personave të ndryshme të cilët rinë pas këtyne portaleve apo vefaqeve me një person apo me 2-3 persona, si dhe disa rrethana tjera jo demokratike ndikojnë që të jemi në këtë gjendje, edhe të themi ndikojnë që të realisht të mos jipet ajo maksimumi gazetarisë, të mos respektohen parimet gazetareske. Nëse lejo të them që ne si portal që nga fillimi i krimit të lajmeve, kemi pasur impresum. Kjo ndoshta nuk është ndonjë tregues shumë i madh, por është një shenjë që tregon se ne dalim me emër me mbiemër, ne respektojmë punën tonë gazetareske, respektojmë nenet të cilat janë në kodin gazetaresk dhe nuk shkojmë të fshihemi pas agendave të ndryshme, pas lajmeve të cilat thjesht janë skandaloze dhe që hedhin, që në fakt e bëjnë të atë pikën e zezë, hedhin problem, po, bën problem do, edhe do me dhjumeve që janë që, kredibile. Të ketë licencim nga në tjetër, po. Nga në tjetër, duhet të them që ne jemi i tharë, unë posa që rishë disa ere kam cekur që jam i tharë vetë regullimit. Kjo do të thotë që portalet vetë, ne si gazetarë edhe si portale, duhet vetë të mblidhemi edhe të regulojmë punën tonë. Nuk kemi nevoj për një, si që e parashtrove pyetjen, për të themi një kontrol mbi neve, nëse ne mund të mblidhemi edhe të taktojmë regulat parimet bazë të gazetarisë. Prandaj, jo rastisht edhe lecues Ivan Hojte nuk i ka vendosur portalet në këtë regulativ të cilën ai e propozon, pikërisht nga fakti që interneti duhet jetë i lirë. Mirë, po përgjithësia duhet jetë e jona. Përgjithësia si morale, si etike duhet jetë e jona. Për fat keq ne shohim keq përdorime të cilat janë individuale, mirë po nëse ka vetë rregullim, nëse ne kemi ligjet tona ndërmjet vetit të funksionimit, më pas do të respektohet edhe vetë rregullimi dhe ndoshta do të ketë edhe më shumë efekt këshilli i etikës, sepse te ne realisht ka një më shumë
një vit e gjysë ndoshta që ekziston Këshilli i Etikës, ku ne i vetmi portal shqiptar që jemi antar në të. Do të thotë kjo tregon edhe sa fakt edhe shqiptarët janë të interesuar për vetë rregullim. Edhe nëse krijojmë kushtet, nëse ne vetë ulemi e krijojmë vetë rregullimet, atëherë do të respektohet edhe puna e Këshillit, e cila është me propozim të ndërkombëtarëve, edhe do ta zgjedhim këtë çështje e cila është e hidhur dhe që bën pjesë në këtë kaos medial përpos normal shërbimit, servisit publik edhe mënyrës së financimit të mediumeve komerciale. Në ligjin në i cili u miratua në 2013, zotë Milejmë, do shta ju ma mire dini, por me sa e ledzova unë pash që web portalet, si mbas ati, ligji duhet të kontrolohen nga agjencia e medjave. Fillimisht më prezentua si në kryetar i këshillit të agjencisë, por tu jam në mision si... Me të ato ju njihni mirë punën në agjenci, sepse jeni kohë të gjatë atje dhe mirë është të flasim... Po, nuk... Nuk për shumë çështje, sepse edhe për agjencin do flasim veçmas për problematikën në agjenci dhe reforme që do të ndodhin aty. Po, e kisha ide nuk e prezentoj zyrtarisht qëndrimet e agjencisë, se nuk kemi pas qëndrime kur është në pjetje çështja e reformave në media e kështu me radhë, për shkak se ne jemi objekti problematikës tërkohës, por unë absolutikisht për askush nuk më të mbore drejtën dhe lirinë të shprehje të mendimit tim, se çka mendoj me të gjitha këto fenomene dhe mendimet e mia i shpreh qoftë në agjenci, qoftë në për mbledhje kështu me radhë, por nuk janë këto qëndrime zyrtare të institucionit ku jam antar i jashtëm. Tu shumë çështje që kemi hapë shumë tema, të cilat vërehet se janë me vërtet shumë të rëndësishme, se kjo një lëmi me peshë, duke filluar ja, edhe për çështjen e përgjegjësisë të portalet, se sa janë ato profesionalisht të përgatitura, sa janë të vërteta çështjet, a janë lajme ose janë vetëm thashë thonë kështu me radhë. Duke pasur parasysh situatën specifike në Maqedoni dhe nga shoqata e gazetarëve, u insistua në ligjin që u miratua bar portalet të ngjelin jashtë mbikëqyrjes të rregullacionit, po edhe në aspektin teknik është e pamundur ato të rregullohen, për shkak u pron një qendrim bar të ketë vetëm regjistrimin, të ketë një adresë, të ketë një njerëz ke i cili do të mund të ketë një farë përgjegjësie bar edhe privat, nëse dikush është i dëmtuar të mundet të drejtohet ka ai cili e ka dëmtuar e kështu me radhë, por kjo çështje në botën përparimtare në perëndim mbi të gjitha kur janë pjetje mediat shkohet ketë sa më pak regulacion. Gjithmonë të jetë autoregulacioni, vetë regulimi, respektimi i standardeve, atë që u thekë që shtjate gazetarëve kanë edhe kodin etik të sjelljes së gazetarëve, për kanë edhe komisionin, por se sa do të arrijnë ato që në këtë periudhë të politizimit të skajshëm të gazetarëve, dhe nëse kemi, ja do dalin të gjua e urejqës, e cila është një ndër fenomenet shumë të theksuar dhe të përhapur në Maqedoni, kush e përhapur në gjuën urejqës? Më tepër kemi të gazetarët, të ato cilat raportojnë për çështje të ndryshme, edhe pse të politikanë të ndryshëm të partive ekstreme, e shumë rath mund të kemi, por ne jemi vetë prezent ku e shofëm se gjatë lajmeve, gjatë raportimeve të ndryshme nga politikanë, kemi raste me vërtet ku mund të identifikohet të përdorimi i gjuhës së urejtjeve shumë rath. Po në këtë thana do të ndërlidhesha nëse me lejoni se atë që elaboroi Migena, që është për çdo lavdat mënyra se si servisi në gjuhën shqipe ka një pavarësi të politikës redaktoriale dhe që dëshmon edhe një ta themi shumë anshmëri të prezentimit edhe çështjeve të ndryshme politike, ose bisedojmë edhe për lëmijë tjera të kulturës, sportit e aspekteve tjera ta themi të funksionimit të një shoqërie, sidomos shoqëri shqiptare dhe kur ampi edhe tradita jon, por unë do të kisha se edhe këtë se për të pasur edhe një nivel më të lartë të zhvillimit kërkohet nivel më i lartë edhe i pavarësisë. Prandaj edhe unë jam për atë që sidomos në këtë periudhë kam pasur disa prononcime zyrtare të reformimit në media, bar elementi shqiptar mos harohet se jam i mendimit, por edhe është fakt aty se mediat të cilët imitojnë program në gjuhën shqipe, edhe ato të shkruara, por edhe elektronike, kur në pjetje sidomos çështja tash ne nuk kemi subvencione, po sidomos çështja e reklamave nga pushteti, po pse jo? Praktika evropiane njeh për mediat e bashkësive, për mediat që kanë një pozicion specifik, për edhe mediat e shkruara, të ketë subvencione nga shteti, mu për atë se edhe publiku të cilët i orientohen, ato është publik i kufizuar. Ato është publik, për thëmë, sa një medium që emiton program në gjuhën Maqedonë, ka publikun dhe tregun, shumë më të zgjeruar se sa një medium, të themi në gjuhën Shqipe, cili funksionon në Tetovë, ose në Gostivar,
shkup, si do mos është tregu pak më i madh, edhe në këtë drejtimi, unë jam i mendimit edhe për ashka ki kam dhanë propozime që mu për, edhe për trupin regulator, por edhe për qështjet të cilat do të shofëm si të tje dhe te këshili programori Radio Televizionit të Macedonisë, deri sa ditë deri te pamvarësia, përveç që të miratohet mënyra e propozimit me ditë të tretat e votave, kur ka një nivel i lartë i konsenzusit, por pa tjetër, se vetë baza ligjore e miratimit të ligjeve për veprimtari radiodifuzive ose për shërbime audiovizuele, është në grupin e ligjeve që miratohen me parimin e votimit të difisht, me parimin e badinterit. Edhe ki parim atër duhet gjithashtu të implementohet ku një në pjetje edhe trupat regulator, gjeshtit institucionet që formojnë në bazë të këti ligjit. Edhe në agjencim për... Nuk e bëjmë punën në vetë, trupat regulator, dheri më tani nuk e kanë kryer punën në vetë. Nësa e shofim, gjuha urejtjes nuk është sankcionuar, që është maj keqja gjukatët, që janë pjesë e sistemi demokratik, bile kanë dhënë vendime pro njerëzve që dukshëm kanë shprehur gjuhë urejtje, dukshëm janë persona që thire në jo tolerancë etnike në e kështu me ratë. Problemi që ndronë atë pse këshili dheri më tani nuk ka vepruar, pse dheri më tani nuk ka kufizuar asë një ras, nuk ka dënuar asë, ne nuk kemi parë që diçka po zhvillohet në këtë. Dhe ja këtu lind pyetja, a ka dispozita dënimi, dispozit që dënon me liqë agencia e medjave? Ashtu, po kemi pas, për eznom konkretisht në... A kemi apo s'kemi dispozit ligjore që është dënuar me liqë? Pa tjetër, pa tjetër, bile ashtë shumë, ashtë shumë ka të shkruara, bile kemi edhe urzusi... Në liqët i kemi më të mjërë se bashkimit e Europianë, po nuk zbatojnë? Në agencin për media, bile unë e studentve të mi, të gazetarisë u ajape dhe uzuesin për identifikimin e gjuhës së urejtjes, për ndryshe në traditën evropiane ende nuk kemi një formulacion të universal për atë se çka është gjuha e urejtjes, por ato pikat kryesore të cilat e mund të definojnë deri diku atë specifik në gjuhës së urejtjes, ka të bëjë domethënë me emitimin, gjithsesi me paraqitjen e ofenduese në bazë, ta themi, çfarë ndodh, çfarë masa shmer agjencia nëse shembull, po e marr një shembull shumë të thjeshtë, Kumtesa para se të fillon lajmi. Ja sot ndodhi një rrafje, dy maqedonas e rrafën një shqiptar ose një shqiptar rrau dy maqedonas. Tani këtu kemi automatikisht të shfaqur gjuhën e urrejtjes. Po konkretisht mos. Dhe ku është lajmi? Është lajmi tek dukuria e rrafjes apo tani a janë shqiptar apo maqedonas? Po së fisi një vetë reklamim atë që Migena e tha për servisin e ditë punët që i bëjmë, për në agjensin, për media. Në reklamoni sës në lafdronë kush, pa në për lafdronë vetë. Me ligjin e kaluar për radiodifuzion, se ligji i ri e hoqi këtë mundësi, ligji i kaluar në përnenin 61 dhe përnenin 28 para shifte, sankcione konkrete që mundeshte këshili për radiodifuzion i atëhershët me shumit votash të vendosje disa ditë mos këtë reklama televizioni nëse konstaton gjuhën e urejtjes, bile edhe dënim deri në 60 ditë mos këtë program. Nëse ju kujtohet, kemi pas unë një pozicion ku gati se në 13 në vazhdimësi ekziston edhe stenogramet për një gazetar në TV Sitelin e Greta mu për këtë çështje për shkak se bisedoheshin për raportimin e një rrahje në Tetov ku disa tri u rrahën edhe një policë që kishte qenë shqiptar, kishte qenë nanën e të rive Maqedon, por kërkush nuk e cekte, ashtu bëhej raportimi që çonte drejt për sërdetin në mënyrë tendencioze, jo në shuarje gjithsesi në emitimin e të vërtetës, por sikur dëshironte të ndezje çështje. Mas shumë debateve dhe argumentimeve të që mbajnë pesh, u vendosë që të votojnë. U votua dhe u konstatua se nuk ka pas përdorim të gjuhës së urejtjes me shumicën e votave, bilune dhe pata një prononcim publik që kujtohet besim atëherë. Kurse me ligjin aktual, që është edhe më interesant, ashtë a them këte, se edhe kemi debatuar shumë herë, ju la për shkak të kësaj çështje bile edhe une duke pas parasysh mekanizmin e mbivotimit që ishte në agjenci dhe në Këshillin për Radiodifuzion, mendova se më mirë do të jetë që këtë çështje prokuroria, gjithsesi pushteti gjyqësor, se ato do të jenë më të pavarura, që nuk ka votim. Atje në bazë të argumenteve, kontrargumenteve dhe atë i kanë të gjitha mundësitë që këtë mënyrë të gjuhës ta eliminojnë, gjithsesi ta bëjnë sa më pak të jetë e dukshme, sidomos në shoqërinë multikulturore, siç është Maqedonia,
Kjo është një ndër elementet bazë, kyçe për ndërtimin e një mirë besimi, për ndërtimin e një, ta themi, shoqërie më tolerante. A kurse ne jemi faktikisht dëshmitar të kësaj se kjo çështje nuk është në mënyrë efikase e sankcionuar, gjithsesi e eliminuar. Ne nuk pam asnjë reagim nga Këshilli apo nga dikush për rastin e Kumanovës që mediat maqedonase si tjeli, tash mos nisi me emër, faktikisht ato shpallnin luftë. Shpallnin luftë se shqiptarët janë ngritur kundër maqedonasve kështu me radhë. Ishte një ngjarje shumë e tmerrshme, kishte shumë probleme në objektivitet, në mënyrën e informimit. Madje thash që kishte gjuhë urrejtje, jo tolerancë thirrje për luftë. Kjo ishte tmerrshme dhe nuk pam që dikush reagoi. Trupat rregullator. Atëherë trupat rregullator sillen thirrën në atë të drejtën e shprehjes lirë dhe mendimit lirë dhe gazetarisë lirë. Ta kishin bërë shqiptarët të njëjtën gjë dhe të shihej se si do kishin reaguar dhe sa dënime do të kishin marrë media shqiptare. Po, është vërtet. Vetëm këtë besim. Në nenin 48 të ligjit aktual shkrua se ndalohet përdorimi i gjuhës, por nuk ka sankcionime për këtë. Prandaj është lënë që në prokurori të vendoset për këtë çështje. Kemi ka. Edhe e dim çfarë prokurorie kemi. Të ndonjë trupi rregullator nuk ka kompetenca në këtë mënyrë që të veproj. Të gjitha ata. Ajo ishte paraprakisht e thashë me mbi votime, edhe aty nuk kishte efikasitet. Kur jemi te zgjidhjet sistemore, një prej propozimeve i cili është përfshirë edhe në propozimet e ndërmjetësuesit ndërkombëtar Peter Van Hout, është edhe propozimi i medjave shqipe, respektivisht shoqatës gazetarëve, por që është përkrahur edhe nga partitë politike shqiptare pjesëmarrëse në bisedime dhe ka garanci që është përfshirë në pakon e ligjit për medjave, është edhe rregullimi i sferës së financimit të medjave në gjuhën shqipe. Është propozuar një nen me të cilin garantohet që reklamimi i dërimit tani çështja e reklamimit të institucioneve shtetërore ka qenë rregulluar nëpërmes disa ligjeve. Dhe subjekte të caktuara të qeverisjes lokale, të drejtorive të ndryshme, duke u thirrur në të tre këta ligje që e rregullojnë çështjen e shpalljeve, kanë shfrytzuar për mënyrën e vet, në bazë të interesit të vet, kur kanë dashur i kanë shpallur shpalljet në gjuhën shqipe, edhe kur nuk kanë dashur jo. Për shembull, po e marr si shembull, komuna e Zhelinës e respekton parimin që shpallja të shpallet edhe në media shqipe, edhe në mediat maqedonase. Për shembull, X, komuna e Velesit nuk e respekton njëjtën gjë duke u thirrur në ligje dhe boshllëqe ligjore absurde. Tani thash që është bërë një propozim me të cilin synohet të gjendet një zgjidhje sistemore që çdo institucion shtetëror është obligohet që shpalljet t'i ketë edhe në gjuhën shqipe. Dhe besoj se kjo, dhe më tani kjo nuk do mvaret nga vullneti i Dragçës i Petkos, por kjo është një zgjidhje e rregulluar, shpreson që do të rregullohet, zgjidhje sistemore që në të ardhmen nuk do t'i lihet vullnetit të individit maqedon të drejtorit zyrtarit, po të rregullohet. Me këtë e kam fjalën, vendoset një parim e shëndosh i financimit, sepse ne duhet të pajtohemi, zotëri Milaimi, më herët e hapi çështjen e ndarjes së kulaçit të parave publike. Sa fitojnë mediat shqipe, ne të gjithë jemi dhe gazetat. Po, ne të gjithë jemi taksapagues të shtetit dhe duhet ta demistifikoj atë mendimin. Ne duhet të thithim para sepse i paguajmë buxhetin e shtetit dhe në një mënyrë ne duhet të financohemi edhe nga paratë e shtetit, duhet nga përkthehet ajo në të mirat materiale. Vetëm gazeta Koha, për shembull, po e marr si shembull, 100, dikun të afërsisht 200.000 euro në vit paguan vetëm tatime ndaj shtetit. Dhe është absurde që ju mos merrni në bazë të kritereve të konkurroni dhe mos fitoni në tendere për shkak se nuk ekzistojnë parime të barabarta për shpërndarjen e reklamës. Zotëri Milaimi më herët përmendi te mediat maqedonase dikun te 15 milionë euro, 13 milionë euro që ishin shpërndar kështu puf si kot e kot. Po është një padrejtësi. Mu për atë kërkojmë edhe si shoqata gazetare, po edhe si media shqipe, si gazeta Koha kemi propozuar një nen që të përcaktohen rregulla të qarta për financimin për sa u përket shpalljeve. Kjo është mënyrë e vetme me të cilën mundohemi të sigurojmë një bazë shëndosh të barabarësisë.
Këtu do të përfshirë natyrisht parimet e lexueshmërisë. Për te modestis, Gazeta Koha ka dy në dy sondajet e fundit del e para në sondajet e irit, edhe ma gjithë duke lënë prapa edhe mediat Macedone. Po në qofë se e shifni ju, shumë pak ne përfitojmë nga këj mund të cilin për e japëm për publiku. Kur dikush qeter, në anën qeter, merë 13 milion, si kur gjë hiqë. Propozimi Ivan Hojtet e ka këto që 50% që të shkonë në mënyrë lineare të ndahet për të gjitha mediat, ndërsa 50% që tjetër të ndahet si pas të shikushmëris apo ledzueshmëris. Absolutisht. Dhe ju jeni dakord me këto? Parës gjithër duhet të egzistojnë parim, parimi ledzueshmëris, parimi shikueshmëris, boniteti financiar, të ardhurat të vjetore, nivelli pagesës, nivelli të shkallaj të punësuarve, të gjitha këto janë elemente, sepse ju e dini, ka media cilët me 2 të punësuar, me 3 të punësuar, duke shkelur mbi kriteret, mundohen që duke i thy ofertën sa i përket të reklamimit, edhe e zbret edhe çmimin, në licitime, për shembull, kur ashtu. Dhe kjo është një padrejtësi. Besim, Ligji, propozimi Ivan Hojtës parashikon gjithashtu që reklamat qeveritare të shkojnë në televizionin publik, do me fanë, pa pages, dhe në televizionet private gjithashtu pa pages. Për dallim që deri më tani, në televizionet është bërë reklamimi qeveritar me pages. Sa me ligjin aktual, në mënyrën aktuale të pagesës e reklamave, janë në keqpërdor mediat? Unë mund të them, lidhur me këte që e përmendën, mund të them se vetëm reklamat që i parashit, që vetëm reklamat që i përkesin interesit publik të jenë pa pages. Nuk jam i sigurt për pjesën tjetër. Vetëm për interesin publik? Po, vetëm për interes publik. Ato nuk janë reklamat, ato janë informacionet e interesit publik, por ka dhe reklamat qeveritare që si pas Van Hojtit do të shkojnë, duhet të shkojnë të jepen edhe në për televizionet private, por dhe pa pages. Unë di të them një gjë, se duhet të... Se të është reklam qeveritare, kuptohet. Unë duhet të them një gjë, se duhet të regulohet sfera e financimit të medjave. Duhet të egzistojnë regula dhe kriteret qarta, si që përmenda edhe maherë, duhet lexueshmëria, shikueshmëria, edhe gjithë pakuja tjetër që shkon me kriteret. Sa janë të besueshme në bazë të funksionimit aktual, si pas SGM-s, si pas funksionimit aktual të medjave, sa janë të besueshme dhe çfarë nënkupton SGM me besueshmëri në media dhe profesionalizëm? A kemi profesionalizëm në mediat, në mënyrën e informimit në media, në mediat më të mëdha në Maqedoni. Në mënyrës se si janë shpëndar mjetet, se si janë keq përdorur mjetet publike për televizionet, se ato nuk kanë shku të mediat shqiptare, fatkecisht, kanë shku të mediat maqedonase, cilët për llogaritë të pushtetit janë nënshtruar atyre dhe kanë qenë ajo që e përmendëm edhe më herët ne këtu megafon të pushtetit. SGM është për vendosjen e rregullave, kritereve të qartave të shpëndarjes së paras publike. Mikena, kur jemi tek financimi i medjave, sepse u fol shumë për Radio Televizionin e Maqedonisë, u kritikua jashtëzakonisht shumë politika redaktuese, me gjitha të, si pas Van Hojtit, mënyra e financimit do tjetë 1% që i ndarë nga bugjeti, sepse reper për të qenë një servis publik, për t'i plotësuar të gjithë kriteret e të qenurit, servis publik, pra ato pikat të rëndësishme, do me thanë informimin e drejt të balancuar, të panëshëm, edukimin, zbavitjen e tjere tjere, duhet të kemi para, po. Radio Televizioni i Maqedonisë, të paktën në pjesa shqiptare e këtij Radio Televizioni që nga drejtuesit edhe deri tjerët me cilët ne kemi diskutuar, nuk ka absolutisht asgjë kundër nga kjo pikë e propozimit të zotit Van Hojt. Përkundrazi, ne jemi përkrasit më të mëdhenj kësaj pike, sepse mendojmë që një lehtësim i tillë financiar, një moskokçarje në thonjzat mëdhaja e tillë financiare, por atë se sa para do të na futa në fund të muajit në xhirologarin ton, të jep ty edhe pavarësinë pastaj për të qenë i pavarur edhe medialisht. Ne deri tani flasim që Radio Televizioni i Maqedonisë, Radio Televizioni Publik merr pjesën e tij më të madhe të kulaçit të taksës radiodifuzive. Askush nuk bën për llogaritë të sa kjo taksë paguhet.
ka filluar kohët e fundit të kjo marrë njerëzve në mënyrat të tjera nga UJP, me gjitha të askush nuk e bën sak logarin se sa kjo është futur në kulatëshin e radio televizionit Macedonisë. Kjo do të thotë që qeveria gjeti një mënyrë tjetër financimi dhe ne në një farë forme na e plotoi atë pjesën që na mungonte. Kjo pjesë e munguar në fakt është parë shikuesit edhe e shohim në financimet që janë bërë të brendshme në radio televizionin e Maqedonisë, po jo dha aq shumë në të paktën në disa prej kanaleve të televizionit, jo dha aq shumë në mënyrën e funksionimit. Por derisa kohë ti je i varur në një farë forme, unë kuptoj edhe presionet që ju bëhen gazetarëve të caktuar apo redaktorëve të caktuar të këtij radio televizionin publik. Por derisa ti je i varur nga firma në fund muajit e ministrit të financave për rrogën e punëtorëve të tu, ti në një farë forme nuk do të jesh aq e ashpër ose do të buzëqesësh pak më tepër ndaj funksionarit që ke përpara teje. Dhe mënyra e pavarësisë financiare të medias publike nga buxheti i shtetit 1% do të zgjidhte një problem, problemin e përhershëm në fund fundit. Edhe tani paguajnë qytetarët për të pjesë radio televizionit Maqedonisë, por qeverisë i pëlqen të thotë që ne ju a japim paratë radio televizionit, atëherë do të jetë rregulluar drejt për drejt, qytetari do të ndikon për median e tij të qytetarit. Kjo do të thotë që ti do ta anashkalosh fare politikën sepse nuk do të jesh i varur nga ai. Por unë shtroj edhe një problem tjetër që do duhet shihet të paktën nga ato që bëjnë ligjet. Për radio televizionin publik bëhen ligje të këqija dhe ligje të këqija në fillim. Në fillim me pjesën reklamuese, që ligjet ishin në favor të televizioneve private, nuk dua t'ju fare në këtë pjesë, sepse TVM2-shi merr shumë pak nga kulaçi i reklamave, qoftë për specifikën që ka, qoftë për shikueshmërinë nga ato sondazhe të cilave unë personalisht nuk i besoj fare. Ne marrim shumë pak pjesë nga ajo, nga i kulaç i reklamave të paguara. Megjithatë, ne kemi një problem tjetër të brendshëm. Parat që jepen për radio televizionin e Maqedonisë jepen tamam ashtu siç na konceptojnë të gjithë për kasën e përgjithshme të radio televizionit të Maqedonisë. Në asnjë ligj deri tani nuk është definuar se sa nga këto para do të shkojnë për këtë programin e dytë që i mirë apo i keq si është ka rolin e tij më specifik në botë. Unë nuk e di cili televizion tjetër në botë emiton në 6 gjuhë. Ne kemi program në 6 gjuhë. Të gjitha 6 gjuhët kanë specifikën e tyre. Nëse mua më duhet kamera, në të njëjtën kohë, njëta kamerë i duhet edhe vlefëve, edhe romëve, edhe boshnjakëve, edhe të tjerëve që janë këtu. Dhe mua më duhet 6 fish më shumë resurse, 6 fish më shumë makina, 6 fish më shumë montazhe për të mbushur pikërisht të pjesë gjysmëmorshe të programit që kanë të gjithë. Dhe këto para do duhet ashtu siç kërkon gazeta që të jenë të definuara sakt për mediat në gjuhën shqipe dhe këto para qoftë me tani si është aktualja, qoftë me nuk jam pro fare, absolutisht jam kundër me atë sistemin e kombinuar nga buxheti dhe nga taksa radiodifuzive. Qoftë edhe inshallah bëhet propozimi i Ivan Hojtit që ne të na ndahet para të sigurta nga buxheti i qytetarëve, se nga paratë mia të ndahen për të televizion publik, atëherë duhet shihet mekanizmi ligjor një ndryshim i rëndësishëm në ligjin për media, ligjin aktual për radio televizionin e Maqedonisë, që ne të ndahemi pavarësi financiare e serviset të dytë. Nëse programi në gjuhën shqipe dhe gjithë serviset e tjera ose ndahet siç ka një propozim BDI-ja të ndahet 24 orë vetëm në gjuhën shqipe dhe të ndahen nacionalitetet e tjera, ose edhe kështu siç është, ka pavarësi financiare, ne ju garantojmë edhe pavarësi në të gjitha aspektet e tjera të programit. Por nëse unë varem në këtë moment se si do të veproj drejtori Maqedonas, nëse unë varem nga disponimi momental i ti apo nga disponimi im momental se si do të qasemi një problemi të caktuar, ne nuk kemi bërë asgjë. Ka shumë ekspertë të mediave dhe ekspertët kryesorë unë kam parë kohët e fundit që janë pikërisht njerëzit që nuk kanë bërë fare nga mediat. Dhe këto janë politikanët tanë që bëjnë ligjet për mediat. Nëse keni parë kohët e fundit, BDI është thirrur, po e thesë është Partia Shqiptare në pushtet dhe ka shumë përgjegjësi për ligjin për mediat dhe për këtë radio televizion publik. BDI është thirrur në një mbledhje që ka mbajtur me gazetarët, ku ka dëgjuar hallet e tyre dhe të njëjtat kërkesa, hallë, dëshira ja ka paraqitur pastaj ndërmjetësve ndërkombëtar si një kërkesë e tyre e bazuar në ato hallet reale që kanë mediat shqiptare. Unë nuk e di a e dini, po unë nuk kam qenë ftuar as në atë takim, dhe nuk e di pse. Partia BDI-ja ka pasur takim me gazetarët? Nuk e ke qenë as ti ftuar Elida. Jo, jo. Koha ka qenë, më duket. Kanë qenë përfaqësues të radio televizionit, në fakt ka qenë në zëvendës drejtori i përgjithshëm i këtij radio televizioni dhe shefi i programit informativ, por nuk ka qenë kryeredaktorja.
si njëri unë, ndoshta më kompetent, sepse drejtori si mbas ligjit nuk guzon, drejtori si mbas ligjit nuk guzon të përzihet në program. Drejtori informacionin në fakt duhet të, ai vendos për politikën e programacionit. Jo, për politikën e programacionit informativ. Informativ. Ky program nuk është i ndarë si televizionet e tjera, por është i ndarë në 5 programe të tjera, dhe se cili ka rëndësi në vetë. Unë jap rëndësi njësoj, si programit për fëmi, si programit informativ. Për mua janë njësoj, biles për fëmi është më i rëndësishëm, sepse më mbush më shumë minutash program. Mua nuk do më tresin se unë jam e padëshirueshme në takime të tilla, sepse i them gjërat hapur. Nuk po flas që nuk u than gjërat e radio-televizionit që i kishte, megjithatë, drejtori me ligj nuk guxon të përzihet në punën e kryeredaktorit dhe të stafit të saj. Është me ligj. Jo me ligj, po është edhe çështje etike. Duhet të thritet drejtori dhe nuk ftohet kryeredaktori që përgjigjet për atë pjesë programore, që e di se sa benzin ka në ditë, sa montazhe ka në ditë dhe çfarë ku janë problemet reale të këtij programi. E anashkalojmë këtë gjë. Dhe bëhet një ligj për media para se të bëhet ky ligj i ri, unë prandaj kam frikë nga ligjet e reja që bëhen pa u konsultuar njerëzit e vërtetë të kësaj sfere. Nga këto ekspertët, se këtu gjithë ekspertët bëhen. Nga këto ekspertët e mëdhenj, partia këtë media, ne na vijnë ligje të këqija. Dhe njëri ligj i keq është ai ligj që i pamundson mbas kaq viteve, unë nuk e di, arritja më e madhe ishte ai nën shkrimi i lidhur i drejtorit dhe zëvendës drejtorit shqiptar. Asnjë gjë nuk mund të merrej vendim në këtë televizion nëse për atë nuk nënshkruante zëvendës drejtorit shqiptar. Tani e di çfarë është zëvendës drejtorit shqiptar. Thjesht një miku im kaq, nuk ka asnjë kompetencë ligjore po flasim. Dhe nëse ne me ligj menduam të bëjmë një ligj të mirë, për të mirë të këtij radio televizioni publik që po merret kaq shumë në përgojë dhe që po kërkohet pavarësia e tij, dhe ne ja heqim firmën e thjesht që është mënyra e vetme e kushtëzimit i pjesës shqiptare të këtij programi, unë nuk e di se çfarë kërkojmë të drejtat të shqiptarëve në këtë program. Në fillim thashë që do ishte më mirë sikur të ndaheshin, të krijoheshte pavarësi financiare mes dy pjesës maqedonase. Dhe kjo besoj se sa është koha e duhur që të kemi dy servise edhe në aspektin juridik të ndarë, domethënë që mos të kemi lidhjen edhe në çështjen e funksionimit kadrovik, le të themi. Vetëm te ne është kjo problematike aspe ndarja subjekteve juridike, sepse këtu jepet edhe dimension etnik, unë nuk e di, këtu ashtu janë gjërat të konceptuar në mënyrë të atill. Do të ishte shumë më praktike për zgjidhjen e këtyre problemeve që i përmendi Migena, të ishte si subjekt i ndar juridik, shumë më lehtë do të kishte ajo të krijonte program 24 orë përmbajtësor dhe me gjitha nuancat që i ka një televizion modern dhe që i kërkon teleshikuesi. Në këtë mënyrë do të rriteshte edhe shikueshmëria e televizionit publik, në këtë rast redaksisë në gjuhën shqipe. Zoti Milejmë, është momenti i duhur të flitet për këto gjëra? Po gjithmonë momentin e duhur e bëjnë rrethanat, e bëjnë njerëzit, e bëjnë iniciativat, bisedat, po. Mediat, gazetaria është një proces shumë i gjallë. Dhe gjithmonë kërkon inovacione, kërkon rrisi, freskime. Shumë është e rëndësishme që të konstatojmë fillimisht situatën, gjendjen faktike, atë që bisedojmë se çfarë gjendje gjendemi, që të mundemi të gjejmë edhe zgjidhjet për një gjë shumë e qartë. Në të gjitha ato momente kur neve nuk kemi mundësi që të vendosim për vetvetin tonë, atëherë kemi probleme të natyrës edhe përgjegjësisë i marrim si duhet. Pse mos mendohet ajo që është shumë më lehtë, një drejtori radio-televizionit të Maqedonisë të shqiptar, kryetari i agjencisë për media, pares nuk e cekëm edhe komisionin për mbrojtje nga diskriminimi që është i thirrur për këtë, edhe me ligje dhe tani me ligjet aktuale për atë bisedë që biseduam paraprakisht, duhet të mendohet njëri i parë të këto institucione të jetë edhe shqiptar. Edhe nëse është njëri, më falni që ndërhyj, edhe nëse është njëri i parë, kjo nuk garanton se ne do të kemi ndonjë cilësi. Do të thënë, ne çdo herë si shqiptar kërkojmë njerëzit e parë në parlament, në qeveri, andaj vendi mirë, po nuk është ndoshta nuk është qëllimi aty. Na duan njerëz kualitativ që nuk do të thotë se shqiptar do të jetë më i mirë se ai maqedonas. Thjesht ne duhet ta kërkojmë tash si shqiptar flasim, ne duhet vetë që të ngjëndërojmë. Mos e relativizo. Dakor, mos e respektohet ligji, ligjet ekzistojnë. Të mira apo të këqija qofshin, ligjet ekzistojnë. Nëse ne do të kishim respektuar ligjin aktual për media, qoftë për gjuhën e urrejtjes, qoftë për financimin, qoftë për të gjitha gjërat, ligjin aktual ka që keq sa është, që ne nuk na pëlqen dhe duam të ndrojmë. Gjërat prapë do të ishin shumë më mirë se sa janë. Po unë kam frikë që ne ligjin më ideal sikur ta sjellim në këtë Maqedoni, nëse nuk ka vullnet për të respektuar, atëherë nuk është ndërhyrja politike që nuk lejon.
Domethënë VMR-ja ka kthy shtetin në duart e saj. Domethënë VMR-ja ndoshta e BD-ja, partitë në pushtet e kanë marrë si pronë kanë dhënë. Shtetet parti kanë funksionuar më përpara në kohën e gjinjit ton Shqipërinë monizmit. Po. Mirëpo, këtu duhet të ndryshohet mënyra qasja të ndalohet kjo qasje politike në media, në gjyqësi, në çdo komision rregullativ. Atëherë do të respektohen ligjet edhe do të kemi sukses. Po, urdha. Po. Nuk dëshiroj që ti relativizojmë gjëra dhe të themi propagojmë defetizëm, se ne nuk bëjmë asgjë. Ne shqiptarët kemi bërë shumë gjëra, edhe jemi duke bërë shumë gjëra. Për këta gjëra edhe Migena tërkohës fletë se çka jemi duke bërë për të realizuar atë që mendojmë ne se është. Jo që të mos kuptohemi, në radio televizionin publik ka shumë lëvizje. Jo tani pse jam unë në kryet këtij radio televizioni, ndoshta erdhën rrethanat, sinqerisht ka shumë lëvizje. Dhe kjo shihet vetëm po ti jesh i brendshëm. Po kjo është konstatuar. Po, nuk është e mjaftueshme. Po, është konstatuar kur është edhe çështja e pluralizmit politik në radio televizionin maqionisë, kemi dy shtylla. Sa është i pranueshëm në përgjithësi pluralizmi politik. Po, se kemi dy shtylla, atë kemi cek disa herë në raportet tona se programi në gjuhën shqipe, servisi në gjuhën shqipe ka qenë më i balansuar, e kemi pasur edhe si raporte kështu me radhë. Por ti rikthem asaj se në këtë fazë të zhvillimit të Maqedonisë, të profilizimit të institucioneve shtetërore e nderuar, patjetër ta kemi edhe atë gjirën kombëtare, atë gjirën shqiptare. Pastaj do të bisedojmë me ato të gjejmë ose nuk i gjejmë më ato profesionistët dhe ato që janë të thirrur për ato funksione, do t'i kritikojmë atëherë, por në këto momente kur ne kemi problem për ekzamin në servisin në gjuhën shqipe për shkak se nuk e kemi njërun e parë tonin, por duhet dikush tjetër të përcaktojë sa do të jenë financat dhe ku do të jenë të gjitha ato kapacitete. Leqin e kanë bërë shqiptarën. Leqin e kanë votuar shqiptarët. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Maqedonisë, kushdo qoftë ai, unë nuk po flas për emra aktual. Edhe ai që do jetë më mbas, edhe ai që ishte më përpara, ishte njeriu i cili me një firmë të vogël kishte të drejtën ekskluzive për të ndalë projekte të caktuara të atij që tani është sovrani i këtij televizioni. Dhe tani ne me një ligj që u bë pa konsult fare absolutisht, madje kur ne reaguam, kur e morëm vesh që po bëhet një ligj i tillë që do ta bëj këtë veprim, ne reaguam dhe ne na than, ju po mendoni për kokat tuaja. Do unë nuk arrita kuptoj se si një ligjdhënës mendon që ligji sillet vetëm për një 4 vjeçar që është Migena kryeredaktor apo zoti Ibrahimi drejtori. Jo, ne mendojmë edhe për të tjerët. Mendojmë që ne e sollëm deri këtu, tjetri le ta çojmë më përpara. Ne ndoshta ishim pa aftët dhe kaq bëm. Po çojmë më përpara, ne po stagnojmë. Ne kemi hequr të drejtën për të vendosur. Ne nuk kemi më të drejtë për të vendosur. Ne kemi të drejtë për lutje. Dhe me lutje gjërat në këtë shtet nuk bëhen, ne kemi parë me dhëmëron, me lutje nuk bëhen gjërat, me kërcënime dhe nuk po e arrim edhe me lutje. Po Migena këtë që e sqaroi di shumë mirë, se kjo ngeli prej kohës kur ishte një drejtor, kujtohesh i huaj dhe u bë lidhja, biseda paraprake që e ceka une nëse më ndoqe në gjatë sqarimeve, ishte që të arrijet një nivel i lartë i konsenzusit, pra shka kërkohet edhe vendimmarrja me ditë të tretat e votave dhe vendimmarrja me parimin e badinterit. Dinën shkrimit të ndërlidha një nivel i lartë i konsenzusit, pa mos pas pëlqimin të dinën shkruese, pa më për këtë bisedojun, se shka dhe të realizohet. Ligji është bërë tani së fundmi, nuk po flasim ne për ligjin e Sajovicit, ne po flasim për ligj tani së fundmi. Dakor, ne jemi duke biseduar. Për ligjin e BDI-s, nëse do ta them edhe kaq qartë. Ne po flasim për ligjin e BDI-s, e cila funksionari të zgjedhur prej saj ose të zgjedhur me konkurs të rregullt, më fal, sepse ndoshta do të gaboj, ja hoqi të drejtën e firmës. Për çfarë ja hoqi të drejtën e firmës? A u konsultua pak jo apo ju sqaroi? Sepse ky është kjo është nervoza jone e përditshme, nervoza jone e përditshme dhe ne po flasim se çfarë ja punë lajme, a e jap apo nuk e jap PDSH-n? Kjo është gjëja më e pak që ne e diskutojmë këtu, po e jap. Me sa minutazh e jap, aq sa vlerësoj se është e duhur. A është idealja? Ndoshta jo për gjithë publikun e PDSH-s, por mua është mjaftueshme. Është mënyrë subtile. Po, nuk është kjo. Ne do flasim për gjë. Është mënyrë subtile edhe një se lajmeve më të mëdha. Ne nuk na mungon opozita në lajme, ne nuk na mungon. Ndoshta mund të flasim për mënyrën, po. Se çfarë zgjeta është pastaj çështje që mund ta diskutojmë. Domethënë se edhe më ato që kërkohet pavarësia. Pambarësi financiare dhe pambarësia në vendimarrje, këto janë kryesoret për servisin publik. Kurse ne po ndalemi, që jam shumë dakord, më falë që për ndërpres fjallën, po e kemi që si zakon në gazetarët, të jam marim fjallën të tjerve, si do mos kursim e drejtues, po ne po flasim, kërkohet ndryshimi i mënyrës për zgjedhje së këshillit drejtues. Po, letë sjellin ekspert, cili do ekspert që të vjen, me sa do përvojë mediatike,
Unë pres kokën nëse do t'i bje në fije funksionimit të brëndshëm të Radio Televizionit Maqedonisë. Është një funksionim 70 vjeçar që është aq i ngatruar, është aq i vjetër i kohës komunizmit, sa ne brënda këtu nuk i bjem dot në fije. Do me thonë, njerëzit tu po morën vendimin, menduan që mbaroj kjo punë dhe të gjithë lëshohen. Megjithatë, jemi dakord që të zgjidhet ashtu? Po, personalisht jam shumë dakord që të zgjidhet sipas asaj që propozon Van Hoyt. Le të vinë ekspertët më të mirë dhe të vendosin për neve. Le të zgjidhen drejtorët nga këta ekspertë më të mirë. Dhe pastaj çfarë bëjmë? Ky drejtor nuk do ketë të drejtën e vendimarrjes. Drejtori shqiptar po flasim gjithmonë. E nisi pjesën e këtij pjesë të debatit, a është koha? Po. Për vendosjen e ndryshimeve. Në Maqedoni gjithmonë është koha për vendosjen e ndryshimeve, por tash është me vërtet rasti ku do duhet që ndodhen bazat afatgjate sistemore të kësaj lëmije. E një ndër ato që mendimet, licitojmë ne me mendime, me atë se si do të ishte, por e gjitha kjo duhet të bije në vendimarje aty ku edhe vendoset. Se edhe mediat, edhe ju keni qenë prezent gjatë tërkohës së përgatitjes, edhe shoqata e gazetarëve ka pas 2 vjet 3 tërkohës se do të jetë reforma e kështu me radhë. Unë mendoj se tash është koha edhe se ka të shtyllën kryesore, e cila është thelbi i kësaj. Një, e gjithë kjo katrahur është si pasojë e krizës së therë politike dhe e dita të vendosit me nivele të larta të vendimarrjes për shkak se atëherë vjen në shprehje edhe faktori shqiptar. Edhe me parimin e votimit të difisht, atëherë do të vi pjesa tjetër që ti morën përgjegjësitë ne kur do të kemi të mundësi faktikisht për të udhëheqë me institucionet. Se Maqedonia është një shtet i vogël, një shtet në tranzicion i cili afatgjatë do të kemi në çdo aspekt. Por të kemi para ato specifika tona, ku të kemi një qasje besatë që e biseduam para prakisht, edhe pozicioni specifik i medjave shqiptare, qoftë ative të shkruara, qoftë i medjave elektronike, por edhe portalet ma pjesën e vetë, të kenë subvencione, të kenë mundësi në basë për zhvillimin e tire. Kjo është ideja. Jemi, kam kalu bile dhe kam hy në... Në orarin e hujnë, në ndonjë nga emisionet e radhës që duhet të emitohen në TV me 2, me gjitha to, nesër nuk e di se do kaloj nga krejt redaktoria me ndonjë dënim. 20% se e kemi në kështu fund, minus 20 i këtë. Ka një pyetje të fundit. Mund të ti marrë, me regullat e para pare nuk mund të ti marrë, mos ke frikë. Kjo është pjesa mirë e gjithë. Një pyetje fare për në fund, më thanë, kjo është një proces tashut, një gjallë, kërkon debat ndoshta një kohë pak ma gjatë, po sigurisht se në të ardhmen do mblidhemi prapë dhe do diskutojmë ndoshta për të arriturat, për punë të mira. Megjithatë, Elida, ka mbetur shumë kohë deri në zgjedhje. Shumë pak kohë, në fakt. Dhe a kemi dhe për çfarë kemi kohë të intervenojmë në ligj? Në ligjin e medjave do të shohim nesër se çfarë do të bëjnë ata që vendosin për ne. Do të thonë ne si gazetar çdo herë kemi cekur, çdo herë kemi thënë që këta janë ndryshimet, nuk ka profesionalitet për shkak të jo financimit të drejtë, për shkak të shantazhimit ekonomik e kështu me radhë. Edhe nëse nesër vendoset për ne, atëherë do të shohim se sa do të pranohen vendimet e lehtësuesit Van Hoyte, edhe nëse pranohen vendimet e tilla, më pas do të shohim si do të sepse është kollaj që partit zakonisht 5 minuta para 12 thonë që okej, tash janë në shkrim, e pranojmë marrveshjen mirë. Po sa realisht do të zbatohen reformat, po sa qërish, për një kohë të shkurt sa janë zgjedhet, është një çështje tjetër dhe jam shumë skeptike se edhe këtu do të bëhen reforma thelpsore edhe reforma që realisht do të arrijë një farë niveli demokratik, një farë reformimi të medjave. Unë e kam një dopsi që fjallën e fundit për herë e them në fillim. E thash që në fillim se nëse miratohen propozimet e ndërmjetësit ndërkombëtar Peter Van Hoyt, janë një bazë mirë për të vazhduar më tej për zgjidhjen e problemeve sistemore të medjave në Maqedoni. Ne jam optimist nëse ne të gjithë, sepse ne nuk duhet të ualëm këtë betejë vetëm partit politike të vendosin për ne duhet të jemi ata, qoftë si shoqata e gazetarëve, qoftë si gazetar, qoftë si individualist në redaksit ku punën, ne duhet bëjmë presion për ta fituar këtë betejë tonë. Nëse ne mendojmë se nesër u përfunduan dhe gjithçka u zgjidh për ne atëherë kemi humbur luftën. Kjo luftë është permanente, është e vazhdueshme, sepse materjet ligjore janë të ndryshueshme dhe nuk janë permanente. Ne duhet të jemi ata të cilët vazhdimisht duhet bëjmë presion për mirëqenjen tonë, për punën tonë, për rregullimin e sferës tonë. Nëse ne lejojmë që dikush na futet në oborin tonë, siç po na futet deri tani, ne atëherë kot edhe e bëjmë punën e gazetarit.
Faktën e kemi armën ne me cilën mund bëjmë presion. Aty desha të ndërlidhem dhe unë nuk duhet lejojmë në asnjë mënyrë nga cila do parti qoftë që të na bëj presion. Nëse ne jemi imun ndaj këtij presioni, nëse ne arrim të rezistojmë fuqishëm ndaj këtij presioni, mua m'pëlqen shumë BBC që thotë gazetarët që hyn në BBC i lënë të gjitha përkatësit fetare, partijake dhe mendimtare i lënë jashtë dhe aty janë thjesht gazetar. Nëse ne vendosim që jemi thjesht gazetar, jemi mirë. Sa i përket ligjeve, personalisht mbështes çdo gjë që vjen nga ndërmjet Ivan Hoxha, sepse deri tani nuk ka sjellë ndonjë gjë që të na bëjë keq të paktën në si media. Unë desha të them që Radio Televizioni i Maqedonisë faktikisht ka bërë edhe hapin e parë në këtë drejtim, të paktën për sa i përket këtij procesi zgjedhor që na pret kurdo që do të mbahet ai. Ka bërë kodin etik, ka miratuar një kod etik dhe profesional të sjelljes, një kod etik që tani pret gazetarët e MTV-s që të zbatohet edhe në praktik. TVM2 premton, siç po premtojnë drejtorët, po premtojmë edhe ne që do ta zbatojnë në praktik, jo por gjë, po dënimet që na vijnë nga agjencia janë shumë të rënda dhe ne i kemi paguar dhe nuk na e mban shumë të hiqemi aq altruist dhe t'i paguajmë nga xhepi ato dënime, po ne mundohemi t'i përmbahemi gjatë gjithë kohës. Shpresoj që do t'i përmbahemi edhe gjatë kësaj fushate zgjedhore dhe do desha, më fal që do të ndryry në sekundash, po do desha t'i bëj një thirrje edhe një herë publike, sepse nuk po na dëgjon as pozita dhe as opozita politikanëve. Televizioni publik në fund fundit është për të dëgjuar edhe mendimin e politikanëve dhe qytetarëve. Për zgjedhja e mediave të caktuara private për dhënë mendimin tuaj dhe anashkalimi apo injorimi total i televizionit publik është gjëja më e keqe që mund t'i bëni këtij televizioni. E një ftesë publike për gjithë ata për të ardhur në debatet tona informative dhe ne kaq do të vazhdojmë të jemi në shërbim qytetarëve. Zoti Milej, kemi dhe për çfarë kemi kohë? Po koha patjetër të realizohet në drejtim të realizimit të zgjedhjeve të cilat parashifen të mbahen në 24 prill eventualisht ose vazhdohen, por të bëjt një ambient i përgatitur në bazë të standardeve evropiane dhe asaj që parashef edhe raporti i Pribes, por edhe raporti i Komisionit Evropian për progresin e Maqedonisë, se kjo kusht për vazhdimin e integrimeve euroatlantike të Maqedonisë, pa tjetër. Pa ka rezistencë, nuk ka dilemë, duke pasur parasysh pesën e medjave, por jemi mësuar ne më në fund, duke ju falënderuar faktorin ndërkombëtar, ato do dalin me propozimin e tyre final dhe do t'i bëjnë palët vullnet mirë që të pranojnë propozimin e tyre, i cili propozim do t'jetë në vijën e më të tjeshme të reformimit të një ambienti më profesional, më objektiv, liria e të shprehurit të jetë më e mirë dhe unë jam optimist në këtë drejtim. Le të shpresojmë se do të jetë ashtu dhe agjencia e medjave le të cilët si korektori punës për të ndihmuar mediat dhe jo deri më tani siç dëgjohet në kuluaret gazetareske si policë medial. Jo, nuk kemi dhënë ndonjë cenzurë në këtë drejtim, unë mendoj se është e kundërta, për shkak se ka një liri të hatashme të prezentimit të qëndrimeve politike nga mediat, mund ne të akuzohemi pse nuk kemi reaguar për këto pozicione ekstreme politike që ndodhin. Se përndryshe një tendë të organizojmë këtu për profesionalizmin e gazetarëve në drejtim të pavarësisë së tyre politike. Pa tjetër. Ajo që është tjetër, po. Pa tjetër. Të nderuar shikues, unë këtu po e çkumtoj argumentin e sontëm, duke i falenderuar edhe njëherë mysafirët e mi që ishin pjesë e këtij debati. Juve të nderuar shikues, ju falenderoj gjithashtu për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Bashkë mirupafshim të martën e ardhshme. Ndërkohë që ju vazhdoni të qëndroni edhe më tej me programet tona në vazhdim, sepse shikueshmëria ka vetëm një emër, është TVM2 dhe programin e gjuhën shqipe. Mirupafshim. Thank you.